Të përshëndes timi, rreth orës 11:35 minuta është konstatuar rrjedhje gazi në një karburant i cili ndodhet pikërisht pas krave të minut. Këto momente do doja të ofroja dhe pamje të drejtë për drejta nga pikërisht nga zona në cilën është konstatuar edhe një tub i qar i gazit të karburantit. Si që shikoni edhe përmes pamjeve të drejtë për drejta që jemi duke transmetuar në këto momente, në vend ngjarje ndodhen shërbimet e policisë, të cilët në fakt menjëherë sapo është konstatuar edhe tubi i qar i gazit është bërë i mundur edhe evakuimi i të gjithë banorëve të cilët ndodhen brenda perimetrit të sigurisë. Efektivet e policisë vijojnë të jenë në vendin e ngjarjes, ndërkohë nga ana tjetër janë teknikët të cilët po bëjnë të mundur edhe rregullimin e defektit. Ndërkohë nga ana tjetër, vetëm pak minuta më parë kam rritur në vend ngjarje dhe drejtori i policisë së Tiranës zoti Vocaj i shoqëruar nga drejtori i policisë rrugore Besmir Çibini. Ndërkohë nga ana tjetër jemi duke ofruar në këtë moment pamje të drejtë për drejta pikërisht karburanti ndodhet në zonën pranë rreth rrotullimit të Shkozës dhe është bllokuar aktualisht që ne flasim edhe kjo rrugë për gjithë ata qytetarë të cilët do të kalonin në këtë zonë për shkak të perimetrit të sigurisë që është vendosur nga ana efektiveve të policisë. Këto janë edhe pamjet e drejtë për drejta që jemi duke përcjell në këto momente, ndërkohë nga ana tjetër të gjithë qytetarët të cilët banor të kësaj zone janë evakuuar dhe rruga vijon të jetë e bllokuar. Ok, Sara, për kush ka qenë të pari që kanë evidentuar këtë rrjedhje gazi, këtë çarje të tubit? Ka qenë pikërisht punonjësit e karburantit të cilët kanë konstatuar edhe këtë problematikë me zinën e sot, me cila është shënuar më konkretisht rreth orës 11:35 minuta, të cilët më pas kanë njoftuar menjëherë teknikët për t'u ardhur në ndihmë që të bëjë i mundur edhe rregullimi i defektit, e po ashtu janë njoftuar edhe shërbimet e policisë, po ashtu zjarfiksja ndodhet në vendngjarje dhe ambulanca në rast se do të kishte ndonjë problematikë sa i përket banorëve të kësaj zone. Okej, Sara Dermushi, shumë faleminderit për të raportim të parë, do të jemi sërish nëse ke zhvillime, pashë u hoqë një shëri të pak të nduke që gjithka po këthejt në normalitet, shpresojmë që gjithka të jetë normalitet dhe të këthejt këthejt siguria në të zonë, parashojmë dhe polise që po heqin shëri të ose po zhvendosin. Oke, Sara Dermushi, shumë faleminderit dhe për këtë raportim, do jemi sërish me kolegën Sara Dermushi.